Nuk ka vend tjetër ku shqiptarët të vdesin kaq lehtë sa në Greqi, reagon ashtu përshkrimtari. Emigrantët tregojnë patriotizëm duke ngrënë suflaqe dhe duke pirë raki skrapari. Dekja 16-vjeçares në Greqi tronditi të gjithë vendin. Shkrimtari i njohur Gazmend Kaplani ka bërë një shkrim për këtë ngjarje duke u shprehur i revoltuar ndaj 300.000 shoqatave të shqiptarëve në Greqi që nuk kanë reaguar për 16-vjeçaren. Teksa ironizon komunitetin shqiptar në Greqi thot se e tregojnë patriotizmin duke ngrën suflaqe dhe duke pirë raki skrapari para flamurit shqiptar. Ato 300.000 shoqatat emigrantëve në Shqipëri nxorin ndonjëra një deklaratë për shtyp dhe a e ngriti zërin për vdekjen e 16-vjeçares nga Shqipëria, a e morët në telefon familjen e saj që ta mbështesni moralisht në kërkim të së vërtetës se nuk ka vend tjetër ku shqiptarët të vdesin kaq lehtë dhe në mënyrë kaq surreale sa në Greqi. 30 vjet e njëjta historie trisht. Apo s'keni kohë për deklarata të tilla ju, se kohën e kaloni duke sharr dhe duke përgojuar njëri tjetrin, sidomos njerëzit e ndershëm që ndihmojnë me të vërtetë komunitetin. Për të mos folur pastaj për gjoja, përfaqësues të komunitetit tonë në Greqi, që patriotizmin e tyre tregojnë vetëm duke ngrënë suflaqe dhe duke pirë raki skrapari para flamurit shqiptar, shkruan Kaplani. Maria Hyseni, 16 vjeç, me origjinë shqiptare, u gjetë e vdekur para disa ditësh në Trikalla para një kishe. Në raportin mjeko-ligjor tha se shkaku i vdekjes ishte rënja nga lartësia, por prindrit kanë hedhur dyshime se vajzën e ka vrarë dikush.